Top. Në fakt është siç ishte lajmëruar, siç e thash edhe më herët, zoti Basha po i afrohet dhe po i bashkangjitet protestës. Gjitha format dhe mënyrat që qytetarët vendosin ta vazhdojnë. Zoti Basha, kjo prania juaj këtu ka të bëjë me përplasjen që ndodhi më herët midis protestuesve dhe policisë? Prania ime dhe opozitës pranë qytetarëve që dhunohen është detyrë, ndërsa ata që kryen dhunën barbare nga mëngjesi deri në darkë do të marrin përgjigjen e merituar. As nuk do të harrohen, as nuk do të falen. Zoti Basha, do të qëndroni këtu tashmë? Do të vazhdoni me këtë protestë? Do të vazhdojmë me çdo protest. Zoti Basha, kush është në turnin dje për qëndruar në teatr? Po të ishit ju në teatr, do të shikoni kush është në turnin. Olger, Olger, apo në shikte, apo në se vina do të vitë të vizje, Olger. Vitë të vizje, vitë të vizje, vitë të vizje, vitë të vizje, Gjithata që kryen edhe dhunë barbare këtu, njësoj si ata që kryen dhunën gjatë gjithë mbrëmjes dje dhe sot mëngjes, të gjithata që zbatojnë urdhët e xhelatit, kriminalit ordiner Edi Rama, do të kenë një din fatë si a i. Ju jap fjallën, akti parë, sigur as gjithë tjetër, qeveria e dalë nga vota, do t'i vërta barbarë para drejtësisë. Bravo, dhe lumë goja. Bravo, këtë përkomë. A i bëjthirje gjithë qytetarëve të Tiranës, që të njojë një dhe vetëm një drejtë prej sot e tutje, e gjithë Shqipërisë, të drejtën e tyre legjitime për të protestuar, për të ngritur dhe për të përballur me këtë regjim palaçës dhe kriminelësh. Dhe të shpërfillin gjithçka tjetër përveç drejtës që jep Zoti dhe kushtetuta dhe nuk ka bandit dhe kriminel si Edi Rama dhe si shokët e tij t'ua heq. Zoti Basha, ditën e sotme ishin bllokuar rrugët që të çonin drejt Tiranës. Si do të veprojë Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar për ta eliminuar këtë postoblok? Ka shumë pak bandit në dispozicion të regjimit për të mbajtë zemërimin e popullit që po fryhet. Do t'i marr përpara. Me protestat Zoti Basha do prisni 23 qershorin kur të përfundojë gjendja e jashtëzakonshme. Nuk kam marrë për konferencë për shtyp. Kur të kemi mundësinë do të flasim për çdo pyetje të legjitime. Sot jemi këtu për të dhënë një sinjal qartë. Sa herë që qytetarët preken, sa herë që ata cënohen, sa herë që ata goditen, Partia Demokratike, opozita, Lulzim Basha do të jetë pranë tyre. A mund të protestojë diku tjetër, jo të bllokohet auto, jo të bllokohen automjete sepse dhe kjo është jo ligjore. Çilat automjete? Tu është bllokuar demokracia. Këtu është bllokuar liria. Këtu është bllokuar buka e gojës. Buka e gojës. Ky regjim nuk njeh ligj, nuk është antiligj, nuk njeh ligj. Ky regjim nuk njeh ligj, njeh vetëm përballje. Dhe kushdo tjetër që mendon ndryshe është pateric e këtij pushteti. Ligji është për Basha, sa do qëndroni këtu? Sa të jetë nevojshme. Sa do të jetë nevojshme? Mos u merri kaq shumë me sa që shtet. Sa të jetë nevojshme do të jem këtu. Siç e dini fare mirë, prej 24 orësh non stop jemi në mbështetje të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, prej 24 orësh non stop jemi përballje me këtë regjim gangsterësh. Dhe ju e dini, para pak orësh opozita bashkuar ka marrë një vendim dhe shumë shpejt edhe organet drejtuese të Partisë Demokratike do të vazhdojnë me një mbledhje të jashtëzakonshme dhe vendimet që do të merrin. Teatri nuk është më në këmbë, zoti Basha, ju çfarë do të bëni tashmë? Më fal, më vjen shumë keq. Si? Aty ishte. Aty ishte. Ishte kampion. Ku ishte ti dje? Çfarë ore ishte dje aty? Kush ishte dëshur dje? Pyet një alancë për teatrin, kush ishte dëshur? Pyet një alancë për teatrin. Ishte gjithë opozita. Ishte Flamunoka që u dhunua aty. Ishte dje të u dhunua Flamunoka kur arrestua Belin.
Po të ka ardhur për të provokosh opozitën apo të bësh pyetje normale? Po ikni për këtu ju spionat të shehim. Më dëgjoj, më dëgjoj fare mirë mua. Opozita ka qenë dhe është në ballë të këtyre saj. Ata që mundohen të fshehin Edi Ramën dhe përgjegjësinë e tij penale për atë që i ka shkaktuar njerëzve, për fat keq bëjnë punën e Edi Ramës. Të spionat këtu. Kur protestat tona kanë nisur zonë qashkë këtu. Ne shikoni çfarë. A është kjo protest kombëtare? Kjo është edhe një njeri vetëm ku ngrihet para padrejtësisë është protest kombëtare. Por për tjerat, kur të kemi kohë mund të sqarojmë definicionet hapa sa. Edhe një njeri vetëm është rritur në vlorë për një kaos kombëtare, por një gjithë se si nuk të morë të pjesë atje. Dhe po të gjoba ka marrë. Marrë dhe një tjetër tre. Ja i përgjigje mua. Ja ngritur, ja në tika që demokrat të vlorë. Seksionin i rezultat. Opozitar, absolutisht, po. Po, po. Siç mund ta quani ju edhe gazetar, ju ku jeni sigur edhe pak momente më parë ku në këtë shesh ku ne tani jemi ulur konkrysh rrugës për këtu, sepse unë, as unë, dhe as kusht tjetër nuk unë pretendoj të jetë Superman dhe të jetë ku do në gjithë në kohë. Rrugës për këtu, isha. Pasha, ne jemi në kohë pandemie, me ndoni që tiri që ju bëni në këtë momente mund të sjellin pasoja... Nuk ka armik më të egër për shëndetin dhe jetën njëshve se Rama virusi. Harrojeni. Infeksioni më i rrezikshëm në Shqipëri. Hiqe për Zotin. Jo, neve për Zotin hiqe maskën se do të nuk do të oksigjenohet truri. Çfarë maske? Po ku e ke korona? Ku është korona se s'po e shoh? Ja ku jam bën 3 vjeçë na. Nuk kam nyt. Ja kam marr firmën me maskë. Tani nuk me maskën, nesër do ju vej gojën, pas nesër do ju vej eterin, do ju vej në gjumë, do ju marrin organet e fëmijëve që do t'ju ashesi trafik. Zonja kryetare. Do t'ju çojnë nëpër parti. Parti të madhur. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Tiranës të dalin masivisht. I bëj thirrje të gjithë, lëre mbase një sekond. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Tiranës, më fal, mos na bëj fjalime, të lutem. Dëgjoj shpirt. Ka ardhur për pyetje dhe për raportim. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Tiranës, veçanërisht rinisë Tiranës, të derdhet në rrugët e Tiranës sonte. Sonte është nata për të treguar se Tirana nuk bie, se Tirana ngrihet. Si shkoni ti boni pyetje këtij Edi Ramës, a është i lumtur as është i lumtur? Po ku dëgjoj sa drog ka pirë? Mos u merr, mos u merr, se edhe një pjesë e madhe vetë kanë qenë këtu. Mund të shkoj, Kalo Bolino mund ta shkoj, mund të shkoj ta pyesi. Erë të voja. Erë të voja, erë të voja, erë të voja. Kjo ka drejt të mendimin e vet. Vetë nuk ke të drejtë më gjykosh mua dhe as më të. Nuk kemi ardhur këtu për të replikuar me ata që kanë marrë përsipër misionin e raportimit. Ka disa që janë të frustruar dhe i mirë kuptojmë. Ka disa që kanë marrë përsipër rolin e opozitës, edhe ata njerëzit i kuptojnë, s'ka nevojë t'ju bëjmë ne komente. Ne jemi këtu për të bërë detyrën tonë. Shumë mirë. Bëheni siç duhet edhe ne do bëjmë detyrën tonë. Edhe nga kjo do të ecë përpara njerëzit. Detyrë. Shqiptarët sot duhet të tregojnë që e meritojnë demokracinë dhe kuptojnë për të. Kemi ardhur 19, kjo është çështja sot. S'ka çështje tjetër. Ai ka vetë goja, jo fal çështë gjatë. Okej. Kam situatë që ka sloga, sot duhet të kuptojnë këtë gjë. Kjo nuk është vetëm detyrë e opozitës më. Secili e ka hallin në shpinën e tij, me pronën e tij, me fëmijët e tij, dhe nëse nuk e kuptojnë që duhet sakrifikojmë të gjithë qytetarët e Shqipërisë do na vinë nëpër shtëpia nesër. E ka bërë Deni Gjingati që të vjen ta merr dhe pronën, ta konfiskojnë, ka çuar dhe në Strasburg. Duhet të kuptojmë dhe sot duhet të dalim për Zot, fëmijëve ton, familjeve tona dhe gjithë ardhmes së këtij vendi. Nuk është detyrë vetëm e Lulzim Bashës ose Monika Kryemadhe të shpëtimit apo kujdo tjetër. Kjo është detyrë e secilit qytetar. Ashtu siç e kanë kuptuar në 90-ën duhet ta dinë, për demokracinë sakrifikohet, për demokracinë derdhet edhe gjak. Dhe neve këtu jemi këtu në rast të parë për të dhënë këtë mesazh. Ne jemi gati të sakrifikojmë. Qytetarët e Shqipërisë sot duhet të dalin zot fatet vetveta. Nga veri ju në jug, mos bini prej e kurthit pandemi apo jo pandemi, po përdor pandemin për të hequr liritë tona. Mbajeni mend, kjo do jetë një situatë që do shkoj pa fund, por neve jemi sot të gatshëm për treguar një shembull se si rezistohet edhe në një regjim diktatorial, edhe në regjimin e Dumbabës. Amin. Asgjë nuk është koronavirusi me Rama virusin. Mbajeni mend këto që ju them sot. Dhe një herë ju përsëris thirrjen gjithë qytetarëve të Tiranës të derdhen e të bëjnë detyrën e tyre si qytetar për ta shpëtuar qytetin, zemrën e Shqipërisë nga Rama virusi dhe për të bërë një shembull për gjithë shqiptarët kudo ku janë. Faleminderit.
kujtë.